zgjedhje dhe a mund regjistrohet me gjitha grupimi i Sali Berishës. Kolegu Ermal Qori ka ndjekur nga pranë. Ermal, mirëdita, të përshëndes. Së pari, përpara se ndalemi tek detajet, grupimi i zotit Berisha regjistrohet dot apo jo momentalisht në këtë situatë në zgjedhje? Në këtë moment është e pamundur, andin fakt edhe në rast se referohemi dhe zotit Celibashi, cili për një le themi grupim politik i cili duhet të regjistrohet në komisionin qendror të zgjedhjeve, duhet me patjetër që të paraqesin dokumente nga gjykata e Tiranës. Megjithatë, kjo mbetet për të parë se si do të jetë deri në momentet kur të jetë afati përfundimtar i cili do të caktohet nga KQZ-ja për sa i përket regjistrimit, por aktualisht për të është e pamundur të paktën referuar e fjalës së kryekomisionerit zotit Celibashi, i cili e deklaroi pak më parë në fakt pasi ka një procedurë e cila duhet të ndiqet për gjitha subjektet të cilat duhet të marrin pjesë në zgjedhje. Aktualisht miratorë në zgjedhje vendore të paktën që pritet në 6 bashkinë vend të pjesme. Po. Do Ermal, nuk e di cilat ishin detajet, mënyra e organizimit, koha që kanë dispozicion, por përmendni një moment se cili bashi që impenjimi është për organizimin e këtyre zgjedhjeve sa 1/5 e zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare. Do të thotë po, pa tjetër, dhe në fjalën e tij gjithashtu theksoj që ka nisur puna në fakt organizative për sa i përket zgjedhjeve të pjesme vendore, ku në rast se ne të ndalemi edhe konkretisht të paktën për sa i përket KZAZ-ve në të gjithë vendin, në paktën në total, të paktën në bashkitë që do të ketë zgjedhjet të pjesme vendore, janë 13 KZAZ, ndërsa janë rreth 940 qendra votimi në cilat do të votojnë gjithë qytetarët, të cilët do zgjedhin dhe kandidatin e tyre të forcave të ndryshme politike, paktën sipas preferencës që ata kanë. Ndërsa gjithashtu është edhe një shifër e cila është rreth 180 milion lek e akorduar posaçërisht për këto zgjedhje të pjesme në 6 bashki të vendit, ndërsa duke referuar edhe situatës aktuale, më parasysh që nga momenti i dekretimit të datës, për llogaritë në fakt një kohë prej rreth 45 ditësh për t'i dhënë favor dhe sigurisht për t'i dhënë hapësirën e duhur Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për t'u përgatitur eksaktësisht për procesin e votimit në këto 6 bashki të bëra deri në këto momente. Zoti Celibashi gjithashtu theksoi që të paktën kjo hapësirë kohore që nga ky moment deri në ditën kur do të votohet për sa i përket kandidatëve të cilët do të përfaqësojnë forcat politike është e mjaftueshme për të bërë çdo lloj verifikimi i mundshëm në rast se ata le të themi preken nga dekriminalizimi apo kanë probleme të tjera me ligjin që ndoshta do të shmangin apo do të bëj pamundur që të jenë në qendër të votimit ditën që do të vendosin fakt edhe qytetarët për kryetarin e bashkisë në qytetet përkatëse. Megjithatë, sikurse do u theksua, koha të paktën relativisht është në favor të tyre dhe pritet që nga momenti në moment të merren gjithë hapat e nevojshme ku puna organizative, sikurse edhe e theksova në fillim, tashmë ka nisur. Të kuptoj. Okej, mirë Ermal, faleminderit. Faleminderit për këtë komunikim. Faleminderit.